Përshëndetje nxënës të dashur. Më vjen mirë që po takohemi përsëri. Sot bashk do të mësojmë në lëndën e matematikës. Njësia mësimore që do të mësojmë sot është pjestimi i numrave 3 shifror me një numër 1 shifror. Kjo njësi mësimore gjendet në librin e matematikës në faqen 86. Rikujtojmë. Shuma e dy numrave pjestohet me një numër nëse secili nga mbledhorët pjestohet me atë numër. E kemi një detyrë të ndajmë në mënyrë të barabartë 952 euro për 8 punëtorë. Numrin 952 e ndajmë në atë formë në 880 dhe 72, sepse dim se këta numra pjestohen me numrin 8. 800 pjestim për 8, bëjnë 100. 80 pjestim për 8, 10, dhe 72 pjestim për 8, 9. Këta tre numra i mbledhem, 100 plus 10 plus 9 është e barabart me 119. Pra, 952 pjestim për 8 është e barabart me 119, ose se cilin nga punëtorët do të marrë nga 119 euro. Kalojmë në detyrën tjetër. Ngjashëm sikurse në detyrën e parë. 738 pjestim për 6. Numrin 738 e ndajmë në 600, 90 dhe 48. Sepse dim se këta numra pjestohen me numrin 6. 600 pjestim për 6 bën 100. 90 pjestim për 6 15 dhe 48 pjestim për 6 bëjnë 8. 100 plus 15 plus 8 është e barabart me 123. Pra, 738 pjestim për 6 është e barabart me 123. Kalojmë në detyrën tjetër. 896 pjestim për 7. Numrin 896 e ndajmë në 700, 140 dhe 56. Pjestim për 7. 700 pjestim për 7 është e barabart me 100. 140 pjestim për 7 20 dhe 56 pjestim për 7 bëjnë 8. I mbledhim këta numra, 100 plus 20 plus 8 është e barabart me 128. Pra, 896 pjestim për 7 është e barabart me 128. Ju keni detyrat të tjera të paraqitura në libër. Ju lutem, vazhdoni që t'i zgjidhni ato në fletoret e juaja. Detyra numër 2 thot, mund të njësojmë edhe kështu duke zbatuar vetin e shpërndarjes. 327 pjestim për 3. Numërin 327 e ndajmë në 300 plus 27 pjestim për 3. Gjithmon duke përdorur vetin e shpërndarjes. 300 pjestim për 3 plus 27 pjestim për 3. 300 pjestim për 3 është e barabart me 100 plus 27 pjestim për 3
është e barabart me 9. 100 plus 9 bëjnë 109. Pra, 327 pjestu për 3 është e barabart me 109. Shkojmë në detyrën e radhës. 261 pjestim për 9 është e barabart me. Numërin 261 e ndajmë në 180 plus 81 pjestim për 9. 180 pjestim për 9 plus 81 pjestim për 9 është e barabart. 180 pjestim për 9 është e barabart me 20 plus 81 pjestim për 9 bëj 9. 20 plus 9 është e barabart me 29. 960 pjestim për 8. Numër 960 e ndajmë në 800 plus 160 pjestim për 8. E barabart. 800 pjestim për 8 plus 160 pjestim për 8. 800 pjestu për 8 është e barabart me 100 plus 160 pjestim për 8 është e barabart me 20. 100 plus 20 bëjnë 120. Pra, 960 pjestim për 8 është e barabart me 120. Mund të gjejmë herësin edhe në këtë mënyrë. 752 pjestim për 8. Gjithmonë duke përdorë vetinë e shpërndarjes, 720 pjestim për 8 dhe 32 pjestim për 8. 720 dhe 32 bëjnë 752. 720 pjestim për 8 bëjnë 90. 32 pjestim për 8 bëjnë 4. I mbledhim këta numra, 90 plus 4 bëjnë 94. E shohim e kemi edhe një detyrë tjetër. 582 pjestim për 6. Numërin 582 e ndajmë në 540 dhe 42. 540 pjestim për 6 është e barabart me 90. 42 pjestim për 6 bëjnë 7. 90 plus 7 është e barabart me 97. Pra, 582 pjestim për 6 është e barabart me 97. I kemi edhe disa detyrat të tjera. Thot njësojmë vlerën e shprehjes. 666 pjestim për 3, pjestu e për 2. Fillimisht, duhet që ta kryem veprimin brenda klapave. 666 pjestim për 3 është e barabart me 222. Pastaj, e përshkruajmë numërin 2, do thot pjestim për 2, 222 pjestim për 2 është e barabart me 111. Gjashqin e gjashdjet e gjasht pjestim. Hapim klapën 3 her 2. E mbyllim klapën. Qka duhet bëjmë? Numrin 666 e përshkruajmë, pjestue e përfundojmë veprimin brenda klapave 3 her 2 që bëjnë 6 dhe fitojmë 666 pjestim për 6 është të barabart me 111. Pjestu për 4 plus 693 pjestim për 3 është e barabart.
884 pjesëtim për 4 bëjnë 221. Plus 693 pjesëtim për 3 është e barabart me 231. I mbledhim këta mbledhor, 221 plus 231 është e barabart me 452. Pjesëtim për 3, pjesëtue për 5, plus 15, është e barabart. Gjithmonë, do thot ndjekim radhën e veprimeve. E kryem veprimin brenda klapave, 765 pjesëtim për 3, është e barabart me 255. Pjesëtu për 5, plus 15, i përshkruajmë. Tani e kryem veprimin tjetër. 255 pjesëtim për 5 bëjnë 51. Plus 15, të më thonë numrin 15, e përshkruajmë. 51 plus 15 është e barabart me 66. Mos harroni, gjithmonë duhet të ndjekim radhën e veprimeve. Miru pafshim në orën e ardhme, nxënës.